Në shqetësim i trive, i të dy sekseve, është mbrojtja nga shtazanit ose shtazanit e padëshirueshme, edhe pse çiftet thonë që ne kemi përdor masa, kemi marrë masa me mbrojt nga shtazanit e padëshirueshme, por ka ndodhur ajo. Kështu pyetja çysh ndodh. Janë disa mënyra. E para, trit angazhohet marrëdhënie seksuale që nënkupton konsumim marrëdhënieve seksuale të shumta gjatë një neje, ose gjatë një akti, gjatë një mbrëmje për shembull. Edhe momentin që dikush bën marrëdhënie seksuale, ka përdorur masa mbrojtëse, në këtë rast prezervativ, ose e ka tërheq penisin dhe është deri jashtë, ka pushu pak dhe në momentin e dytë që tenton me bë marrëdhënie seksuale, në uretër, në kanalin e urinës, mbesin spermatozoid që nuk kanë mujt me dalë. Dhe këta spermatozoid në marrëdhënien e dytë munden me u fut ende pa nxirr penisin, pa tërheq me dalë jashtë, se i merr ai lëngu që quhet lëng parauretral, një lëng që është i bardhë, që nuk përmban spermatozoid. Është një lëng që shërben për me pastru uretrën, po për fat keq ai i mbledh spermatozoidat që kanë në kanal prej ejakulimit paraprak, i fut në vaginë dhe mjafton një spermatozoid me u fut në vaginë edhe me shku me plenuni që liz vezë atje, edhe me mbështazon, edhe pse ky pretendon që ka bo marrëdhënie seksuale të sigurt, e ka tërheq penisin, është derdh gjithmonë jashtë vaginës, po ka ndodhur shtazania. Edhe shpesh e bin konflikt, sot është e pamundur me mbështazon se unë jam derdh jashtë vaginës gjithmonë. Por kjo është një për arsyeve pse munden me met. Çifte tjera kanë pas raste në klinik kur gruaja ose vajza ka me shtazon dhe ka qenë e virgjër. Kjo ndodh kur në faza të ndryshme të marrëdhënieve seksuale, duke dashur me e rujt atë virgjinitetin ose me rujt deri në natën e parë të martesës, angazhohen në marrëdhënie të tjera që quhen outer sex, pra gjithçka që nuk kupton penetrimin e penisit në vaginë, po për shkak të panjohurive ose me bebo ma intereson pak, derdhet mbi vaginë. Pra në këfut mrena është derdhet mbi vaginë. Dhe vrimat që ekziston në hymen, ose vrimat, ka një hymen me një vrim ose me disa vrima, ato vrima shërbejnë për nxjerrje gjakut menstrual. Përmes aty në vrimave mundet me u fut spermatozoidi, shumë thjesht me shku, me plenu që lizën vezë, edhe me shtazon, edhe pse është hymeni ende intakt i paprekur dhe konsiderohet që ajo vajzë është virgjin, pra ndodhin edhe këso raste në mjeksi. Prandaj duhet me pas shumë kujdes që me marr informata. Duhet, është e pëlqyeshme, secili çift, sidomos çiftat e ri, me ardh me u konsultue përpara se me fillue angazhimin seksual me një partner. Me marr informata të ndryshme. Po shihni sa shumë ka mundësi me bë dome që mundet me u parandalue me një bisedë me ekspertin. Ka raste kur çiftet angazhohen në marrëdhënie seksuale dhe nuk e kanë idenë as të ditëve kalendarike dhe i ka thonë dikush që jam veç një ditë caktuar që mbetet e smetet, ose thotë është i ka kalu menstruacionet, tash nuk ka gjakosje dhe s'ka rrezik me mbështazon. Ka shumë dilema që i bojnë konfuz ata dhe përpasoj vjen deri te shtazania pa dëshirueshme. Çka duhet me bë është te persona që i përmendëm më herët, që konsumojnë 3-4 marrëdhënie seksuale një pas një, është e preferueshme, është e domosdoshme që me urinue pas çdo ejakulimi. Të dy partneri mashkull duhet me ejakulue për me eliminue ata spermatozoid që supozohet që kanë met në kanal të uretrës, ndërsa partneri a femën duhet me urinue në mënyrë që me i eliminue bakterjet që kanë mujt me u fut prej lkurës apo prej rrethit të vaginës gjatë marrëdhënies seksuale. Po shihni në fotografi aty që uretrat e femrës është shumë e shkurtë. Dhe ka plot bakterie që në kushte normale nuk shkaktojnë infeksion. Po gjatë marrëdhënies seksuale, ose përmes penisit, ose përmes gishtit gjatë manovrimeve të ndryshme, ajo bakterie futet në uretër. Dhe momenti që futet në uretër, është bakterie që shkakton infeksion të traktit urinar, e që nëse nuk trajtohet, shkon deri në frikës të urinës edhe deri në veshk infeksioni që e ka marrë prej vetvetes, prej bakterieve të veta, që janë bakterie të grupit Escherichia colit, që kontaminojnë pjesën
nuk bojnë toalet mirë, ose ka harru me bona toalet si duhet atje, dhe ka met një si bakterje, aksidentalisht e ka fut në uretër dhe shkakton infekcion të traktit urinar. Pra, të dy sekset, mas çdo marrëdhënie, preferohet me urinue dhe me u angazhu pastaj në marrëdhënie seksuale për me u konsideru e sigurt.